Jeta është një histori e shkruar keq. Që kur plakemi, përpiqemi ta lexojmë bukur. Një rutinë fotografike bardhëzi, që për të ndier mirë, e ngjyrosim si të duam. Është një libër dashurie që nuk guxojmë ta hapim. Nga frika se fjalët që shkruam dikur aty do të shtyjnë plagë të mbyllura. Dhe demonët vrastar të kujtimeve, biflektët ku kemi varrosur vetet, do të lëshojnë hijet gënjeshtare, si kiparisat hershëm, mbi varret vona. Jeta është një libër dashurie për harresën, mbushur me kujtime që s'janë më tonat.